Pavarësisht se Agjencia Kombëtare e Shoqërisë së Informacionit në pak vite ka tenderuar miliarda lekë, qytetarët shqiptar po përballen me një sër problemesh për marrjen e shërbimeve online përmes portalit e-Albania. Sipas të dhënave të përpunuara nga televizioni Skan, që nga viti 2018 kur kjo agjenci u riorganizua me vendim qeverie e deri në fillim të muaj qershor, vlera e fondit limit të tenderuar arrin në 22.73 miliard lekë pa TVSH. Ndërkohë që pas kyçjes së sporteleve fizike nga 1 maj i këtij viti, qytetarët po përballen me bllokime të herpasershme të sistemit, që në rastin më të mirë vonon me disa orë marrjen e shërbimit, e në rastin më të keq nuk arrin ta finalizojnë atë. Vetëm 2 ditë më parë vështirësitë u hasën nga prindrit që kërkonin të regjistronin fëmijët e tyre në klasën e parë dhe në klasën e 10. Kjo është alternativa e vetme që këta fëmijë të bëhen pjesë e sistemit shkollor, duke qenë se këtë vit është njoftuar se regjistrimet do të bëhen vetëm përmes portalit unik i Albania. Tenderi për përmirësimin e sistemit të menaxhimit të informacionit para universitar është një nga 15 procedurat e prokurimit publik me fondin më të lartë limit të hapur nga Akshi, me gati 200 milion lek pa TVSH. Ndërkohë që listën e tenderve me vlerën më të madhe të hapur e kryeson përmirësimin modulit të menaxhimit të kontrollit të faturimit me 1.86 miliard lek pa TVSH. Pasti renditen një sër tenderësh të mëdhenj, sikurse është sistemi menaxhimit të informacionit të programit i PARD, sistemi gjobave elektronike për policinë e shtetit, ndërlidhja drejtorisë së përgjithshme të gjendjes civile me zyrat e saj rajonale e të tjerë. Shërbimet online u vendosën në qendër të vëmendjes pas vendimit të qeverisë që përcaktoi se nga data 1 maj, të gjitha shërbimet do të ofrohen përmes portalit i Albania, por që prej asaj date problemet kanë qenë të shumta, duke nisur nga mosfunksionimi i sistemit e deri te përjashtimi i mira qytetarëve nga marrja e shërbimeve, për shkak të mungesës së njohurive për të përdorur kompjuterin apo celularët smart. Kjo ka sjell një efekt zinxhir që lidhet me rritjen e kostove për marrjen e shërbimeve publike, duke qenë se qytetarët ju drejtohen qendrave të internetit apo noterve për të kryer këto veprime, kundrejt pagesave të kripura. Kjo situatë ka ngritur alarmin edhe për keq përdorimin e të dhënave personale, teksa Komisioneri për mbrojtjen nga diskriminimi ka nisur hetimet pas disa ankesave të paraqitura pranë institucionit të tij. Duke marrë në konsiderat problemet e krijuar, më herët Komisioneri Robert Gajda tha për televizionin Skan se politika qeveritare po humbet qëllimin për të cilin u ndërmor, ndërsa kujtoi se shërbimet duhet të jenë të barabarta për qytetarët, por barazia nënkupton që ti përshtatë shërbimet sipas nevojave.